Në fshatin Prodan, disa të rinj kanë nisur kultivimin e tokave të tyre me bim medicinale, duke shpresuar se kjo do të jetë një mundësi e mirë për të siguruar të ardhurat. Të rinj, por iksej në kolonjë, shpresa dhe perspektivën për të ardhmen. Në kolonjë, hapësirat e punësimit janë të pakta, çka ka bërë që vit pas viti, sidomos të rinj, të braktisin dhe të largohen në emigracion, ndërsa tokat të mbeten të papunuara. Por një mundësi e re për të punuar dhe fituar të ardhura, duket se po sjell mundësi që të rinj të bëjnë diçka për veten e tyre. Ka pak muaj që merrem me bim medicinale, kjo ide më ka lindur duke folur me në rrjetet sociale, domethënë jam me këtë program me Agromapin, pastaj kemi lidhur një kontratë me Agromapin dhe merrem me bim medicinale. Kam shkuar në Greqi, por nuk është më mirë të punosh për vendin tënd sesa për në një shtet tuaj. Para se t'ik janë Greqi, meresha me bimë medicinale që më lidhjan në për malë, ose... Por nuk kishte infitim dhe më pëlqeu ideja e Agromapit dhe kam kultivuar mullak të egër, 5-2 lym në arën time, dhe besoj që është një ide bukur që do të lërë fitime. Besoj që do të lërë fitime, me shumë pun do të lërë fitime. Të rinj kanë gjetur edhe mbështetjen e ambasadës zviceriane dhe projektit Risi Albania, kur përveç mbështetjes financiare është siguruar edhe tregu për bimet medicinale. Bringing in is we react on initiatives. So, ne reagojmë ndaj iniciativave dhe Bashkia e Kolonjës bashkë me Agromat, të cilët janë një kompani që kultivojnë bimet medicinale dhe nuk i vjelin në mënyrë të egër, na u ofruan me një propozim duke na pyetur a jeni ju një projekt punësimi rinor. Ne u përgjigjëm po dhe a punoni me bujqësin, ne përsëri u përgjigjëm po. Bashkia na shprehu se këtu ka nevojë për të rrequr sa më shumë investime në mënyrë që bimet medicinale të kultivohen në mënyrë të studiuar dhe jo vetëm pjesa e kultivimit, por edhe procesimi. Gjatë fazës së parë, si projekt punësimi të rinjve, pra 5 vite më parë, Risi Albania pati një eksperiencë me kompaninë Chibuku, e cila është një kompani që operon në zonën e Ersekës. Ata kanë mundur të implementojnë dhomatharje në përshtëpitë e fermerëve. Tharja e bimëve në përkate dhe eksperienca e mirë në Ersek ishte një shtys për zhvillimin e këti projekti në Kolonjë. Gjithashtu ne si Risi punojmë në kualifikimin e njerëzve dhe ndërmjetësimin e të rinjve me tregun e punës. Mundësit për të aftësuar në bujqësi janë të limituara, duke pyetur të rinjtë vetëm përgjigje që mund të kthejnë janë në universitetet ose nëpërmjet shkollave profesionale. Për vitet të tëra, banorët e Kolonjës kanë siguruar jetesën me bimët që mbledhi në malin e Gramozit, ndërsa edhe Bashkia Kolonjë në bashkëpunim me ambasadën zviceriane po përpiqen të ofrojnë mbështetje për ta. Ndërkohë, kryetari Bashkisë Kolonjë Rioni Sai, së bashku me zvendës kreun të misionit në ambasadën zviceriane Patrick Meir, vizituan fermerët e parë që kanë përfituar nga programi kultivimi të bimëve medicinale dhe aromatike në fshatin Prodan.